Përshëndetje për gjithë ju miqdashur të kanalit jetë, mirë se po takohemi edhe këtë mërkur, kur sot kemi me zhvillu një intervist më ndryshe, du të flasim për një sukses që ka ndodhur sa I përket botës së biznesit. Jemi bashkë në fakt të ta zhvillu intervistën me Elion Arifin nga kompania, ose më mirë të më një ndër kompanit më të mëdha në Kosovë, ERC TRADE dhe Belux Paper Cups, ku së fundmi është prezentuar në panairin e mbajtur në Dubai, por për gjitha detajet dhe gjithçka tjetër se çfarë ka ndodhur ato ditë, kemi me diskutu bashkë me mysafirin që tregova në fillim është Elioni. Elion, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit ju për ftesën. Keni qenë tregova në fillim një sukses mjaft I madh për këtë kompani. Keni qenë në Dubai. Na tregoj fillimisht si keni kalu këto 3 ditë atje sa keni qenë. Po në Dubai ka qenë si mund të themi diçka më ndryshe se që kemi marrë pjesë në panajire tjera. Kemi marrë pjesë po ashtu në Dubai vitin e kaluar. Kemi marrë pjesë edhe në Berlin vitin e kaluar, por kësaj here Dubai ndoshta edhe pse janë lehtësuar edhe masat e pandemisë dhe ka pasur më shumë vizitor, ka qenë më mirë se të cilat here tjera. Do të thotë ka qenë hera parë që keni marrë pjesë në Dubai apo është? Jo, kemi marrë edhe herën rreth 2 herë para në Dubai. Edhe si u bë kjo procesi me më përgjell që më shku atje, na tregon ndoshta për gjithë procedurën edhe si shkoi gjithçka me reklamimin ose prezantimin e produkteve të kësaj kompanie. Po në fillim më interesu shumë për tregon më gjerë edhe jashtë Kosovës. Kemi shikuar ndër panajirat kryesor me marr pjesë, siç janë jo vetëm në Evropë, por edhe në tregon e Azisë. E kemi zgjedhur këtë panajer I cili ishte private label and licensing, për me bo artikoj privat label. Edhe kemi zgjedhur, kemi marrë dikon një stand, kemi mënuar të dalim sama serios, dhe kemi filluar prej datës 7, ka qenë deri me datën 9, prej ditës parë, së cilën ditë ka pasë ma shumë vizitor, dhe jemi nda shumë të knasur në fund. E qëfar prezentimi, qëfar produkteve është bërë, t'japim edhe këto detaje për gjithë shikuesit? Ne kryesisht kemi prezentuar prodhimin tonë, cilin kemi filluar që nga gusht I vitit 2020, prodhimin e gotave të letrës. Edhe është mirë, ndoshta një mundësi e mirë që kjo kompani të shkoj edhe në vendet tuaja edhe të shohin edhe të tjerët edhe kompaninë ndërkombëtare, një kompani e tillë e cila prodhon këto produkte të cilësisë më të lartë. Po sigurisht, ne nuk e kemi qëllim vetëm Dubajin, kemi qëllim edhe Evropën, ku pas një muaji me datën 14-15 jemi në Amsterdam, ku quhet panajiri PLM, edhe aty do jemi prezent me gotët e letrës. Gotët e letrës janë, si të themi, një produkt, një artikull që ka një të ardhme shumë të mirë, sepse, si që dim të gjithë, plastika është kogja dëmshme për mjedisin, ndërsa gotë e tjetërës është më e mirë për mjedisin, sepse shkrijet më letë se plastika. Edhe si e shëti, qëfar mundësi e mirë, ose si qëfar përvoje ishte kjo që më arritë, më shku në Dubai dhe më prezentu, se sa pjestarë në fakt ishit prej ekipës juje dhe si ishte atje organizimi, ka qenë hapsirë madhe, hapsirë gjigande, sa pashë edhe kompanitë shumë ta? Ne ishim rreth 4 kolegë dhe shtonë dy njështë rreth 12 metra katror, kishte kompani nga gjithë bota, kishte nga kompani prodhimi, kishte kompani që prodhojnë vetë makina, kishte kompani të ndryshme. Është një eksperiencë ndryshe e përjetume, është si cilën herë si shkojsh e përjetën ma ndryshe, sepse gjithmonë kohë diçka ma ndryshe, po ashtu është shumë ndryshe prej natyres e tregut në Kosovë, është gjithçka ndryshe. Edhe keni pas mundësi atje dhe me kryu edhe kontakte edhe me të tjerë persona dhe kompani ndryshme? Po, gjithë se, kemi të kontaktuar me plot blerës të ri, kemi të kontaktuar, plus kemi marrë plot kontakte të reja që në të armën afert mund të kemi ndë një bashkëpunim. Po ashtu dhe kemi ndihmuar edhe kompani tjera kosovore që kanë qenë pjesë në atë panajer të bëjnë ndë një kontakt apo të bëjnë të gjenë një blerës të ri edhe ata. E tërgove që keni marrë pjesë edhe në panajire të ndryshme. Keni pas edhe vitin e kaluar ndë një, apo ndështë edhe përshka këtë pandemisë nuk është që kanë arritë më mbajtë? Kemi pas gjatë muajit mars të këti viti, kemi të qenë pashtu në Dubai, por vizitorët nuk kanë qenë numër asë të madhë. Pra në panajirën e kaluar nuk kemi qenë asë shumë të knasher. Ka qenë gjithë shka në regullë, por nuk ka pasur vizitorët dhe të interesuar shumë. Dërsa në këtë vit, letemi këtë që mbajtë javën e kaluar, ka qenë gjithë shka në regullë, ka qenë super mirë.
edhe ma në atyre 3 ditve, keni qenë do të thotë prej mëngjesi deri mbrëmje, keni qenë gjithë? Po, panairi është prej orës 9 deri në ora 6 në mbrëmjes, është shfaqja. Gjatë të natyre orëve kemi qenë gjithmonë intenziv, dhe kemi pasur gjithmonë interesim. Edhe ka pasur interesim edhe prej qytetarëve që kanë qenë atje, keni arritur të takoni ndonjë shqiptar apo jo? Po, ka pasur shqiptar, po ashtu ka pasur edhe shqiptar që jetojnë atje dhe punojnë atje. Po ashtu kemi pasur edhe shumë kompani tjera nga Kosova, kanë qenë 3-4 kompani tjera që kemi marrëdhënie të mira me ta dhe komunikojmë gjithkohë me ta. Edhe çka pritet në vazhdim prej ERC TRADE, kome pas prap, kome qenë prap pjesëmarrëse edhe ndonjë panajer tjetër që kumë mbajt, jo vetëm në Dubai, por edhe në shtetet tjera. Si së tash pak më herët, këtë muaj kemi pashtu Amsterdamin, I cili është shumë I rëndësishëm dhe aty do morim pjesë, pashtu do morim pjesë me plët kompani kosovare, aty do kemi një shtanë si pavioni I Kosovës, që do ketë rreth 5-6 kompani kosovare, pashtu është në Dubai në muajin shkurt, në 2022, Por sot që ketë panajire të mdoja, ne do synojmë dhe do shkojmë atje. Edhe do synojmë jo vetëm tregon e Evropës, por tregon Azijës dhe pse jo gjithë botë. Do të thotë me 7 nëntor që keni qenë në Dubai, është ka qenë vetëm prej Kosove, vetëm ERC TRADE, ka pas edhe kompani të tjera? Po, kanë qenë edhe një 3-4 kompani tjera, si që është Kameli, Prince Coffee, edhe një ose dy tjetër. Okej, do të të shes një mundësi edhe një ndim kjo që kompanit biznesit në Kosovë të arrinë dhe të promovohen edhe ndërkomtarisht. Po, gjithësësi, në ashtu ju bëjmë ftes dhe gjithmonë komunikojmë me bizneset tjera që të shkojmë sa ma mirë, jo të prezentojmë vetëm, por edhe shtetën e Kosovës që të dalim sa ma mirë në botë dhe të kemi një pasqyrë më të pastër se Kosova ka mundësi dhe mund të prodhoj si shtetë tjera. Okej, Elion, të ndalim dhe pak për kompanin të flasim, për ERC TRADE. Na tërgon dhe është ta një rezume që kort prej filimit të kësaj kompanije, prej hapjes, qëfar produkte, dhe është ta të cëtë për në ndjekin edhe kanë dëshirë me I ditë dhe disa detaje. Qoftë për produktet dhe për gjithë shka tjetër? Po, kompanija ERC TRADE është mund të themi një kompani me traditë familjare që nga vitet e 70-a, ku në atë kohë gjyshim është morën me tregti, pastaj vlazret e babit, pastaj deri në vitin 2006, ne kemi filluar operimin si ERC TRADE, dhe se cilin vit pas vit kemi pasur pashtu rritje të stafit, rritje të gjithshka, dhe deri në vitin 2020 ne kemi hyrë pashtu në fushë të ri. Në vitin 2020 ne kemi hyrë në fushën e prodhimit e gotave të letrës. Ne kemi pashtu dhe disa përfaqësie me botërore, të cilat janë të njohur në gjithë botën, edhe importojmë dhe plot artikuj tjerë. Një dhe përfaqësit më kryesore që kemi është locker, të cilat janë napolitankat e numër në botë. Është të edhe ka pjesa ushqimeve? Po, kemi edhe nga pjesa ushqimit, po ashtu dhe nga pjesa higjienës, kemi plastik, në gotë letrës tashmë që I prodhojmë na, gjitha fushat kemi nga pak. Edhe jeni një staf I gjerë? Po, jemi një staf, mund të themi lirish një staf I mrekullushëm, jemi rrëth 80-90 kolegë, dhe si cili është me mrekullushëm si tjetëri. Edhe, që ka më ndonë si pas të je që e dalën këtë kompani në krasë me kompanit e tjera? Sëpse, suksesin e saj, vetë se e ka të rëgu? Ndoshta mund të themë serioziteti dhe stafit që kemi pasur që nga filimi, një pjesë stafit kyqë është nga filimi, rreth 10 vjet, 20 vjet janë nga fillimi dhe gjithmonë është ai staf që është mbrapa stafit të ri dhe gjithmonë ndoshta marketet e Kosovës kanë të bëjnë me të njëjtët persona dhe nuk e kanë atë problem të dyshojnë të na apo diçka. Okej, do të thotë janë bërë disa vite që vetë është kjo kompani kështu në treg, po të ndalimi tek viti I kaluar sa ndikoi ndoshta pandemia në zhvillimin ose në gjithë shka tjetër që lidhet nga ana dhe teknike me këtë kompani. Po si që dim, pandemija ka ndikhu tek të gjithë. Ne edhe në kohën e pandemis nuk jem dalur. Kemi pasur disa qarkullime, sepse kemi pasur disa artikuj që janë për jetën janë vetëm gjithë të nevojshëm, si produktit higjiene, si sapunin, detergentet e plagëve të ndryshme. Ne nuk kemi ndalur, po ashtu në pandemi nuk e kemi zogluar numërin e punëtorëve, vetëm se e kemi rritur, sepse kemi filluar edhe me prodhimin. Pandemia nuk ka qenë,
nuk ka qenë as mirë, po edhe shkes, jemi mënuar të mobilizojmë gjithë problemet dhe mos të kemi probleme vetëm të vazhdojmë. Tregove që keni fillu gjatë kohës pandemisë dhe me rrit numrin e punëtorve, po mendohet në ndonjë zgjerim prapë ose ndonjë zhvillim tjetër në ndonjë fush tjetër në këtë kompani? Për momentin, më së shumë timin të interesuar të rritim kapacitetin e prodhimit të gotave të letrës dhe të arrim marveshje të reja, të arrim shqitje të reja në Evropë, si që tashmaret, po jo vetëm në Evropë, po në Azi, pse jo dhe në këtë botë. Duke pas parasysh që keni marrë pjesë në shumë panajire që ju mbajt në vendet të ndryshme të botës, se e cilësan këtë pjesë ose ndimaj, këgja shumë ndoshta që me arrit edhe në tregun në ndërkumtar raportet me kompanit të tjera. Në thëmë një herën pak. Raportet dhëtë thëtë, kjo kompani arriti që në panajire të ndryshme të botës po, të marrë pjesë. Po. Edhe kjo është një mundësi e mirë që me arrit edhe kontakt edhe po, me kriju një komunikim edhe me kompanit të tjera ndërkomtaresht. Po, është e vetë një mënyrë edhe është mënyra ndoshta me letë të themi që me arrit kontaktit të reja dhe me kompanit të reja, sepse ndryshë është kur komunikon direkt dhe ja prezentën gjitha produktet për pola, ndryshë është kur komunikon vetëm mënyrë elektronike. Pra është më mirë të merresh pjesë në panajire, të shohin se çfarë produkte sakt ke dhe të folësh drejt për drejt sa bërë për bolë me ta. Edhe sa është fështirë si pas si të jenë dështa me bu biznes në Kosovë? Sa hapsirë kemi? Ose ndështa edhe konkurenca mes kompanive ndryshma, apo se është e të kitë pjesë? Sa është fështirë? Ose sfiduese? Po në Kosovë ka të mund të themi që çdo kompani jo vetëm ne ka konkurencë, është konkurenca goxha e madhe, po se cilën kompani e dallon diçka prej kompanisë tjetër, që mund të tregojë në ndoshta jo në të gjitha fushat, por në një fushë të tregohet më suksesshme. Ne jemi munduar që rreth 15 vite, se cilën herë e të sjellim diçka më ndryshe për tregun e Kosovës, në cilën herë jemi munduar të bëjmë sa më mirë për klientët tonë. Dhe po ashtu në vitin 2020, pra na hym edhe në prodhimin e gotave të letrës, që të bëjmë diçka më ndryshe. Dhe pse jo qytetarët... Dhe të shtjera parë që keni hy me prodhimin e litrës, po. Dhe pse jo të bëjmë për të klientë të Kosovës, pra për klientë tonë, diçka që prodhon Kosova, jo të morëm të importojmë prej vendet tjera, diçka që mund të përdorin edhe është të Kosovës. Edhe ka qenë vështirë ndoshta kjo periudha deri sa keni hy edhe fuqishëm me diçka të re që nuk ka qenë me herët në Kosovë? Ne kemi importuar gota letrës, gjithmonë ka qenë gota letrës, por si prodhim ka qenë hera e parë. Në fillim është e vërtetë që ka qenë pak vështirë, se ato pjesët e prodhimit që janë pak derisa të adaptohen dhe të mësohen, por tani çdo mundohemi që hapasopi të rritën po ashtu edhe kapacitetin e prodhimit, po ashtu të zgjerojmë edhe linjat e prodhimit. Për momentin kemi 6 linja, nga gota 3Z që është gota e vogël deri te gota 12Z. Ne mendojmë që në të armën afer të kemi edhe gotën 16Z që është gota e madhe, dhe këto linja që i kemi të vetëm të zhërojmë kapacitetin dhe të kemi kapacitet të bëllë shumë jo vetëm për Kosovën, por edhe për gjithë botë. Tregove që i keni edhe 6 linja të këtyre po, gotave, kur ishte gjatë kohës në panajirin e mbajtur në Dubai, si ishte a interesimi i qytetarëve, njerëzve, për çka mas më shumë ishin të interesum? Po, edhe për linjat e prodhimit dallon tregu, për shembull tregu evropian më shumë e dëshiron gotën që është një ato gota të mëdha, 8Z, 12Z dhe 16Z. Ndoshta tregu aziatik mund të themi që më së shumti dëshiron gotën 7Z, 5Z dhe atë gotën e ekspresos. Elion, kjo mundësi është e mirë për juve si kompani, por një mundësi e mirë edhe për Kosovën. Po, normal, se Kosova pasqyrohet ndryshe në krejt botën dhe ka pasur shumë vizitorë që kanë ardhur dhe kur i kemi prezantuar si Kosovë, na kanë thënë që në Kosovë është ende luftë ose kanë thënë diçka është pjesë e kësaj, është pjesë asaj. Dhe kur i kemi treguar mirë e mirë që nuk është ashtu, janë çuditur dhe vërtet janë kënaqur me atë fakt dhe kanë pasur që në men Kosovë nuk është ashtu. Në Kosovë punohet. Në Kosovë punohet. Dhe isha mund dali përmendit disa reagim ose komentet njerëzve, po si kanë qenë përgjithsi këto komente? Qoftë në Kosovë, po qoftë edhe gjatë kohës ku keni marrë pjesë edhe në panajirët ndryshme edhe nga kompanitë tjera, pse jo? Po, jashtë Kosovë, kur keni marrë pjesë, si thashë më herët, ka pasur reagime të ndryshme, ka pasur disa reagime që janë surprizuar qysh në Kosovë ka mundësi me konë kështu, po ka pasur edhe reagime që në kanë gjoftë shumë mirë dhe kanë ditë që në Kosovë ka punë edhe mund të bojnë gjithçka. Po ashtu në Kosovë kanë mi pritur shumë mirë lojme në fillimit të prodhimit të gotave të letrës,
dhe janë do të gjithë shumica, mund të themi, që janë do të kënaqen me kualitetin e gotave tona, po ashtu edhe nuk kanë pasur asnjë problem deri më tash. Elion, edhe për fond, po më intereson me ditë çka pritet në vazhdim në vitet e ardhshme nga kjo kompani, vetë se do të zgjerohet edhe do të ketë suksese edhe më të mëdha. Po, çfarë mund të themi që mund të pritet, ndoshta të shkelim tregun evropian dhe tregun botëror me produktet tona dhe të bëjmë të jemi gjithë krenar me produktet e kompanisë tonë. Elion, faleminderit shumë për gjitha këto detaje që ndave bashkë me neve dhe ne jurojmë suksese edhe me pjesëmarrjen edhe në panairët ndryshme, në vendet ndryshme të botës. Faleminderit edhe për juve.